Në takimin me ish minator të Burit të Kuq në Pogradec, kryetari socialist Edi Rama u angazhua t'u jap zgjidhje kërkesave të tyre lidhur me statusin e minatorit, moshën e pensionit dhe kushtet e punës. Duke e cilësuar si cinik trajtimin e qeverisë ndaj kësaj kategorie të shoqërisë, kreu i Selis Rose premtoi firmosin e statusit të minatorit në 100 ditët e para të qeverisjes socialiste. Ne angazhohemi solemnisht për para jush, se ajo kërkes legjitime, e kaheshme dhe e refuzuar për vite me radh, me pashpirtësi dhe cinizëm nga kjo politike vjetër në pushtet dhe nga ky kryeministër që ka të bëjë me statusin e minatorit, do të merret nga ne parasysh dhe do të kthehet në realitet në 100 ditët e para të qeverisës sonë. Kryetari i opozitës tha se dyfishimi i pensionit për minatorët që nuk kanë mbushur moshën, por e kanë të pamundur të punojnë, është një tjetër pikë e programit të socialistëve. Për kategorinë e atyre që nuk punojnë dot dhe nuk e kanë arritur moshën e pensionit, jo trajtimin e veçantë për 6500 lekës, por pensionin minimal. Do me thënë, pensionin minimal që fillon nga të paktën 12.000 lekë. Një tjetër premtim i kryes socialistit ishte ulja e moshës së pensionit për minatorët nga 65 në 59 vjeç. Do të bëjmë sakrificën e domosdoshme në emër të gjithë shoqërisë që ju detyrohet juve respekt dhe mbrojtje e dinjitetit tuaj, duke e stopuar moshën e pensionit tuaj në vitin 2010 tek 59 dhe asnjë vit më shumë. Në takimin me ta, Rama foli edhe për kushtet e punës në minierat e vendit, duke theksuar se qeverisja e ardhshme do të krijojë një tjetër raport me firmat koncesionare. Dhe angazhohem për para jush që personalisht dhe me të gjithë qeverinë tonë nesër, do t'i qëndrojmë mbi kokë për ditë çdo koncesionari, çdo sipërmarrësi që ka një kontratë me shtetin për shfrytëzimin e minierave. Dhe do të kërkojmë kushte të standardeve europiane mbi dhe nën tokë. Duke u shprehur i bindur në fitoren e 28 qershorit, Rama ftoi minatorët të bëhen pjesë e këtij ndryshimi të madh.